do të ndjekim edhe një kronik që na flet për një tjetër doktoresh. Bëhet fjalë për një libër autobiografik Lulja e Vlorës nga Ana Cohen, e cila është promovuar këtu në Prishtinë gjatë ditës së djeshme. Ky libër në fakt sjell kujtime të një hebreje të rritur në Shqipërinë komuniste. Doktoresh Ana Cohen tha se ky është një libër, një trashëgimi e kujtimeve të një vajze hebreje që është e lindur dhe është e rritur në Shqipëri. Me këtë përshkrim të jetës së saj ne përfundojmë paraditën për sot. Faleminderit që keni qenë me ne. Libri Lulja Vlorës i doktoreshës Ana Cohen është një rrëfim autobiografik i autorës për historinë jetësore të familjes së saj. Ajo në këtë libër rrëfen jetën e një familje hebreje në Shqipërinë komuniste në perspektivën e një vajze që u lind në Shqipëri ku jetoi deri në moshën 19 vjeçare. Ana flet emocionalisht, por me kompetencë për besën. Flet nga përvoja e familjes vet, për shpëtimin e hebrejve nga shqiptarët në Shqipëri, po duke mos i haruar asnjëherë edhe shqiptarët në Kosovë, duke i përmendur me emra konkret. Ajo thot besa kodi moral si mësim për njerëzimin. Besa dhe kanoni shqiptar ishin të lidhura pas gjithshmërisht për të nxjerrë kombin ton në breg, gjatë periudhave kohore të ti të shumë fishta dhe të vështira. Historiani Frashër Demaj tha se shqiptarët i kanë mbrojtur hebrejt sepse kjo është traditë e shqiptarëve. Dhe shqiptarët janë ndër popujt e rrallë, ndoshta për mos thënë i vetmi në këto treva që mbrojti hebrejt, i strehoj ata, i ushqej ata dhe u mundua që t'i dërgonte në vende më të sigurta. Dhe kjo nuk ka asnjë arsye me asnjë religjion, sepse është e njohur që shqiptarët janë shumicë të besimit islam, edhe shi edhe suni. Pastaj janë katolik, janë ortodoks, janë edhe një komunitet i rëndësishëm protestan, por generoziteti i tyre nuk është religjioz për shkomtar, sepse të gjithë shqiptarët pavarësisht fesë e tyre u treguan shumë njerëzor, u treguan shumë human në momentet më të vështira kur hebrejt kishin nevoj për strehim edhe për krahje. Aktivistja Shqipe Malushi tha se kontributi Ana Cohen për shqiptarët është shumë dimensional. Kur ishte lufta, Dr. Cohen ditën edhe natën ka lëbu edhe kam ledh fonde, neve i dërgum mbi 120-130.000 dolar, 124, okay? Unë e kom fillu me haru, se ka qenë kaherë, 124.000 dolar, që mu më boni për gjithë se më shku në Shqipëri me punu me refugjat. Përkthyesi i këtij libri, Edvin Schwarz, tha se përmes librit Lulja Vlorës do të zbuloni shumë gjëra interesante nga përshkrimi i sinqert i autorës. Sepse përshkruan në një mënyrë shumë të sinqert nga ana e autorës, sagën gati 100 vjeçare të dinastisë Cohen, cila ka qenë një familje romanjote, hebreje, greke, që u vendos në Shqipëri, në Vlorë, në vitin 1938 dhe më pas jetoi aty për disa dekada, por kishin një cendë sepse ishin pa shtetësi. Më thënë, nuk e kishin lanë as shtetësin grekesit, më thënë, po s'kishin marë as shtetësin shqiptare. Dhe kjo ishte hilje që u përdor nga jati i Eni Cohenit për t'u larguar nga Shqipëria me lejen e diktatorit Hoxha. Vetë autoria librit Lulja Vlorës, dentistja Ana Cohen, tha se ky libër do të mbetet trashëgimi e kujtimeve të një vajze hebreje. Libri është një dëshmi, një testament i mbijetesës së një familje bre dhe përpjekjeve për të triumfuar në jetë gjithmonë, duke bazuar në fen ton, zakonet të mira dhe kodin moralo etik familjar. Synimi është që mbesa ime në Florida, që unë e them my sunshine, my granddaughter, dielli jetës time, dy fëmijët e tij, mbesat niprit, ata nuk kishin ide se kush jam unë, dhe një ditë unë nuk do jem më këtu, do pyesin kush ishte gjysha jonë, ashtu si pyeta unë maman, maman, a thuaj pak për gjyshret e gjyshet,
po ta u martua e ka vazë re, i morën Gjermanët e nuk në doshte asë një gjë. Dhe kjo është dhe një arsye që desha që ky libër të mbetet në çdo shtëpi, edhe ata ta lexojnë me breza tashme. Doktoresha Ana Cohen në vitin 2004 është vlerësuar nga presidenti i Shqipërisë me medaljen për merita të veçanta civile me motivacionin për kontributet të çmuara në ndim të shqiptarëve gjatë krizës humanitare të Kosovës. Zonja Cohen i ka shërbyer komunitetit shqiptar për më shumë se 30 vjet si presidente e organizatës së grave shqiptaro-amerikane.